Demi Puna Gjdoj gje që keni planifikuar në fushën e karierës në shkurt, mund të realizohet nëse investon një mjaftë angazhim dhe kohë. Prestigji a farist do t'ju ngrihet. Mësë shumëti, nëse pranoni sfidat dhe detyrat e e prorve, madje edhe nëse puna aktuale ju është bërë monotone, do tjetë me ashtë ndryshime interesante sa që nuk do të dëshëronit punësim tjetër, demat të cilët nuk janë në një marrëdhënie pune, mund të sfidojnë vetën e tyre në sferën e marketingut. Shëndeti janë të mundimshme infeksionet urinare. Nga krahu tjetër duhet të pini sa më shumë lëngje dhe të gjeni kohë të mjaftueshme për pushim dhe rekreacion, i cili duhet të jetë shumë i nevojshëm për shëndetin tuaj. Dashuria, ndjenja do t'i keni të përzierja. Piknikët dhe darka romantike me partnerin mund të forcojnë mardënjën të uaj. Dhe matë beqarë nuk do të kënë shumë fat në gjetje në shpirtit binyak gjatë këti muaj. Edhe në lidjet e gjata dhe ato të shkurtra do të kënë probleme, sepse po kaloni në për periudhën kur shdo gjëjo në evrikos dhe lektës e mëroni, gjë që partnerin nuk dëshëron që t'ju toleroj, silën i natyrshëm dhe me sinceritet, da e partneres edhe gjdo gjëtë do tjetë në regullë.